Nga Dibra, lideri opozitës Ali Berisha akuzoi kryeministin Edi Rama se pas 10 vitesh në pushtet ende nuk ka përfunduar rrugën e arbrit. Ndërsa u bëri apel qytetarëve të Dibrës të votojnë kandidatin Ismail Luka, Berisha theksoi se zbaritja e punimeve në rrugën e arbrit tregon se qeveria socialiste nuk ka prioritet këtë zonë. Po nëse do kishte respektin më minimal, një rrugë e cila 32 km të cilës u lanë të përfunduara në 2013-ën. Mbetën 27 km. Edhe sot e inauguroi 5 herë gjatë këtyre viteve dhe asnjëherë nuk përfundoi. Në Dibër e më pas në Bulqiz, Berisha akuzoi kryeministin Edi Rama se ngriu pagat e pensionet, duke i lënë njerëzit më të varfër përballë rritjes së çmimeve. Dje u thoshte në një takim, do kisha rritur rrogat pos me la lufta. Po që kishte lufta me rrogat tona? Ne as një kilovat energji nuk e kemi nga nafta, e kemi të gjithë nga ujrat. Nuk është lufta, për vjedhja. Berisha artikuloi akuza për korrupsion e blerje votash për drejtuesën politike të Partisë Socialiste, për qarkun e Dibrës Belinda Balluku. Belinda Balluku do përgjigjesh gjerni si një kriminele elektorale, një lloj si Edi Rama, Ulusimania, Pierre Ndreu. Ndërkaq, lider historik i demokratëve u bëri thirrje qytetarëve që t'i marrin parat që u ofron qeveria, por të votojnë koalicionin Bashk Fitojmë. Merrni ato para, janë tuajat, ja u kanë vjedh ju votën, ndëshkoni me votën tuaj. Berisha u bëri apel qytetarëve të votojnë për koalicionin Bashk Fitojmë për të përmirësuar jetën e tyre, duke premtuar se ditën që ai do të vinë në pushtet, do të dyfishoj pagat e pensionet, do të ul taksat e do të luftoj korrupsionin.